Në 6 vjetorin e lumnimit të Nën Terezës në Shkodër përfundoi ristrukturimi i shtëpisë ku familja Nën Terezës ka jetuar për një periudhë kohë, shtëpi e cila është kthyer tashmë në muze. Drejtuesja e Fondacionit Kulturor Nën Tereza, zonja Liri Berisha, tha se së bashku me institucionet e tjera të shtetit shqiptar, ky fondacion do të jap ndihmën e tij për ngritjen e muzeut të Nën Terezës në 100 vjetorin e lindjes. Po sot në Shkodër u zhvilluan edhe veprimtari kulturore për nder të bamirses me origjin shqiptare, Nën Terezës. Korrespondenti i Zyrit Amerikës, Pëllum Sulo, përgatiti kronikën. Në 6 vjetorin e lumnimit të Nën Terezës nga Papa Gjon Pali i dytë, shtëpia muze e familjes së Nën Terezës në qytetin e Shkodrës po tërheq vizitor të shumë. Shtëpia ku familja Nën Terezës jetoi në vitet 1932-1933 gjendet në një nga lagjet e vjetra karakteristike të qytetit të Shkodrës. Ajo u rikonstruktua muajt e fundit nga monumentet e kulturës. Anton Benusi është një nga nismëtarët e hapjes së shtëpisë muze të familjes së Nën Terezës. Ai thotë se kjo shtëpi është krenari për gjithë qytetin e Shkodrës, qytet në të cilin Nën Tereza dhe familja e saj kaluan një pjesë të jetës. Nën Terezën e lidhin shumë fije me Shkodrën. Një nga këto fijet është edhe shtëpia ku ka banu familja e saj. Familja e saj, nana, motra edhe vllai që vinte shpeshherë që ishte me shërbim edhe në Kosovë. Kjo nuk është ide, kjo është një fakt që aty ka jetu. Bile ka zgjell një vend ku aty ka kënë mezja e qytetit Shkodrës, ku kanë dalë gjithë ato intelektualë të fjetu nga Kardinal Kuliqi. E unë me knasi u mora me atë detajet, ka la dëshmitarë të gjallë që kanë vizitu atë shpi kur ishte nana e nanë Terezës. Ka fotografit nanës Terezës me gra Shkodranës, si ashtë rasti i të nërumes të nanës Aneta Babës, mësusës nërume, dhe katër ciprisht një në gëzën fakti që në qytetin e tonë është strehu familja e Nën Terezës. E pranishme në ceremoninë e përfundimit të rekonstruksionit të shtëpisë së familjes së Nën Terezës, pikërisht në 6 vjetorin e lumnimit të saj, ishte dhe drejtuesja Fondacionit Kulturor Nën Tereza, zonja Liri Berisha, e cila u shpre për mbështetjen e fondacionit për ngritjen në Tiranë të muzeut të Nën Terezës në 100 vjetorin e lindjes së saj. Nën Tereza është një nga figurat më të shquara, një nga figurat më të dashura dhe më të respektuara në të gjithë botën. Unë vërtet ju përgëzoj për këtë qendër dhe themi që Fondacioni Kulturor Nën Tereza do jetë një mbështetje për qeverim, për të gjithë organizatat apo organizmat që duan të ngrenë muzeumin Nën Tereza me rastin e 100 vjetorit në Tiranë. Do jemi një mbështetje dhe mendoj se do jetë një, si thua, mbështetje nga i gjithë populli, jo vetëm nga këto organizmat, ngritja e këtij muzeumi, i cili na nderon dhe na bën të ndihemi krenar përpara të gjithëve. Po sot në 6 vjetorin e lumnimit të Nën Terezës nga Papa Gjon Pali i dytë, qytetarë të shumë të Shkodrës vendosin lule pranë monumentit të saj në qendër të qytetit, ndërkohë që grupet artistike dhanë një koncert kushtuar bamirësës së njohur me origjinë shqiptare, nobelistes Nën Tereza. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllum Sulo.